Pas vendimeve të marra në Asamblinë e Partisë Socialiste ka reaguar disa nga eksponentët socialistë që kanë marrë detyra të reja në prag të përgatitjes për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Krye parlamentarja Elisa Spiropali, që iku si drejtuese e qarkut Shkodër dhe u zgjodh një nga tre drejtuesit politik të qarkut Tiranë, thotë se ndihet e vlerësuar për këtë detyrë. Asambleja e Partisë Socialiste, platformë e vizionit të një Shqipërie moderne, progresiste e europiane, e nderuar të marrë detyrën e drejtimit politik në qarkun e Tiranës, së bashku me Erjon Veliaj dhe Ogerta Manastirliun. Qarku i Shkodrës do të ketë gjithmonë një vend të veçantë tek unë, thuhet në reagimin e Spiropalit. Një reagim falendërues ka ardhur edhe nga ministri i jashtëm Igli Hasani, i cili është një nga 10 anëtarët e kryesisë së re të Partisë Socialiste. Në Asamblen Kombëtare votuan për ekipin drejtues të Partisë Socialiste, duke nisur punën për të ndërtuar skuadrën përfaqësuese për Shqipërinë 2030, thuhet në reagimin e Hasanit në platformën X. Ndërsa Taulant Balla, që nuk do të jetë më drejtues politik i qarkut Fier, por në këto zgjedhje do të mbajë detyrën e shefit politik për diasporën, thotë se ndihet i nderuar për këtë detyrë të re. Ai thotë se për herë të parë shqiptarët jashtë kufive do votojnë nga vendi ku jetojnë, pas ndryshimeve që ju bën kodi zgjedhor. Sot u besua një tjetër detyrë e rëndësishme, si drejtues politik i partisë më të madhe të gjithë shqiptarëve. Kudo ku jetojnë shqiptarët në mbar botën, ndihem edhe më i motivuar se çdo herë tjetër, sepse është sfida më e vështirë për zgjedhjet e pranverës, thuhet në reagimin e Ballës. Kryebashkiaku i Shkodrës Benet Beci, që u caktua drejtues politik i qarkut, falenderon kryeministri Rama për besimin, ndërsa thotë se do të jap maksimumin për këtë detyrë sfiduese në rrugën pa kthim për zhvillimin e kësaj zone.